Atë zoti banë një mrekulli tjetër, ele e kanë quajtur Elteri i Shnanohut, ku ishte vendosur truporia e Shnanohut, e ka marrë mrekullinë e dytë në fund të tij. Ky është vend mrekullive. Përderisa këtu vinë të gjitha besimeve, kjo është një mrekulli në vetë. Është një qytet që në periudhën e mesjetës ka dritën e tij, duke marrë pjesë në Principatën e Arbrit. Është një qytet që çdo herë më shumë është atraktiv, duke qenë se këtu është mali, është fusha dhe është deti. Këtu harmonia fetare është e jashtëzakonshme. Thonë që peshku i Patokut është peshku më i mirë në të gjithë Shqipërinë. Sidomos levreku i egër që është i zonës. A, kush ka dal të kroj i bardh? Laguna Patokut u shjet me ujra të ëmbla dhe disa lumeve. Punoj me njerëz profesionistë, me njerëz që duan punën dhe duan profesionin mbi gjitha. Kurbini është destinacion i radhës. Në fakt, Kurbini është totalisht i paprekur në downtown edhe në udhët e gjërat e gjata që unë kam bërë gjatë këtyre viteve. Dhe e ka shumë të bukur historinë. Është një qytet i vjetër, një qytet që në dokumentat historik ka dalë herët që në vitet 1457, që quhetur Kurbino. Është një qytet që në periudhën e mesjetës ka dritën e tij, duke marrë pjesë në Principatën e Arbrit. Është një qytet që çdo herë më shumë është atraktiv, duke qenë se këtu është mali, është fusha dhe është deti. Elementët dhe shtyllat kryesore që çdo herë më shumë të gjithë njerëzit po i kthejnë syt nga ky vend ku jam unë tani. Është një qytet që nuk mungojnë frazat. Dhe ne do ta kuptojmë të gjatë gjithë minutazhit në emision. Është një qytet që ka një ambicie të re, kohët e fundit. Një qytet ku do të ketë në fokus kryesisht dhe turizmin fetar. Është totalisht i transformuar krahasimisht me Kurbinën e dikurshëm. Është një qytet me një popullsi heterogjene, prej këtij ka ndalë shumë intelektual. Është një qytet me shkolla, çerdhe, me infrastrukturë model në ditët e sotme. Dhe unë mezi po pres që ta çel dhe ta hap zyrtarisht siparin duke takuar miqtë e parë dhe do të nisemi drejt e tek vendi i shenjtë. Atje prej nga duhet filloj dhe ky emision, nga kisha e Shnandoh. Prel Gjurashaj, rektori i kishës së Shnandohut, do të ishte i pari që do të takoja. I pari që do të më tregonte dhe se si lindi historia e shenjtit dhe se si ky vend bën mrekullira. Përballë Sebastias ndodhet edhe kryevepra e mrekullirave, e cila në fakt është edhe kisha Shnandohut këtu në Laç. Do të shkojmë njëherë të takojmë atë Prel Gjurashaj, i cili është duke na pritur, dhe do të bëjmë një bisedë të shkurtër me të. Nuk mundet të fillohet ndryshe ky emision përveç sa nga këtu. Ilnisa Agolli të përshëndet. Si je?
Mirë. Mirë? Si një ju. Mirë, faleminderit. Devocioni Shenandoht. Atë. Po. Kur ka ardhur? Atëherë, sigurisht se ka ardhur me ardhjen e Franciskanëve. Qartë. Franciskanët erdhën këtu në fillim të shekullit 14. Ele erdhën këtu sipër e filluan të ndërtojnë një shtëpi të vogël, një kuvent si quajmë na franciskant, ele një kishë që është ndërtuar, por fillimisht jo kushtuar Shenandohut, por ishte kushtuar Zojës Benku me Zojës Nunciatë. Ele është një dokument që tregon ele vitin kur kje shugrua kjo kishë, në vitin 1555, ka ardhi peshbje, ka shugrua këtë kishë. Brenda kishës atëherë kanë vënë një, si do të shihni brenda, kanë vënë edhe një statut Shenandohut, në krahët e djathtë, pa ka shumë ku qëndron edhe sot. Me kohë, është zhvilluar aq shumë devotshmëria ndaj Shenandohut, sa është transformuar kisha që ishte kushtuar me Zojës Benkum, është transformuar në kishën e Shenandohut. Atëherë si ka filluar këtë devocion? Shenandohut ishte shumë i njoftun për disa gjana, ishte njoftun shumë për predikimin e ungjillit, për andaj e Zoti ka bënë një mrekulli në trupin e ti, që ja ka ruajt gjuhën, si ti ishte e freskët, edhe pas 800 viteve. Vërtet. Gjithë trupin e ti është kalbë, por jo gjuha. Jo gjuha. Gjuhë ka met e freskët. Ka dhe Zoti me i tërgu se ti e ke shpallu ungjillin, aqë shumë e aqë mirë e është ungjilli jetës. Sa që ka dhe Zoti me i bënë këtë mrekulli në trupin e ti. Është kanë predikuar si maltra. Ishte edhe në kohën kur ka jetua, edhe pas që ka lënë këtë jetë e këshku të Zoti, ishte edhe mrekulli bars. Atër, devotshmëria ka fillu praktikisht në njërë më të seksume kur një qift në Bologna nuk kishin fëmi e ishin të martuar për 22 vitesh. Interesante. Edhe i kërkonin Zotit, i kërkonin për ndërmjetësimin e Shenandohut, do më thënë që i të bajnë këtë mrekulli të zgjoj jetën me një fëmi. Zoti ju përgjigjë këti qiftit, e benkoj e u ala një fëmi. Por, në fakt, të regon kjo histori se bani një mrekulli dy fisht. Kur lindi fëmija, ishte si i deformuam. Atër Zoti bani një mrekulli tjetër, e kanë quajtur Elteri i Shenandohut, ku ishte vendosën truporja Shenandohut, edhe Zoti, do më thonë, për ndërmjetësimin e Shenandohut, e ka transformu trupin e ti, e ka ba mrekullin e dytë në përmjet ti. Praktikisht prej asaj kohë, kjo ishte në vitin 1620-22, prej asaj kohë, ata vitë, kjo qifti po dhe tjetë kanë fillua me shpejt devotshmërin ndaj Shenandohut, tu pregadit me një nënditëshe për festin e ti. Do më thënë, 9 marte para fest Shenandohut, ata gjdo këto të marte të regoshin devotshmërit posaçme ndaj ti, me lutje dhe me tjera. Me kohë atër, kanë vendosë me i ba 13 ditë, do më thonë 13 martë. Që janë këto 13 martë ata bojo? Exakt. Pa. Ta shem në këto 13 martë aktualisht. Janë drejtë përfundimit aktualisht. Drejtë përfundimit, po. Kanë metë ele pak. Po. Ele kanë mos i pregëditje, si do vëtë shmëri, ndaj Shenandohut, si ndërim ndaj ti. E kanë ba të martët, pse ditën e martë ishte dita kur ka vdekë Shenandohut, e kanë marrë trupin e ti pikësh ditën e martë prej kuvenit, e kanë kaluar në për qytet, e kanë qua të një kish tjetër, për vërim, ishte ditë e martë e jo ditë. Oke, kuptova. Pre atëherë, atër dhe besim të artë, po kanë vendosë që dita e martë e tjetë, dita e Shenandohut. Atëherë, kanë ardhe le këtu franciskanët, e si e thash, kisha pak nga paktuar njerëzit, se ishte zhvilluar shumë kjo devocion ndaj Shenandohut, e njerëzit merrnin shumë hire për ndërmjetësimin e tij, atë është transformuar kjo kishë, është bënë kishë e Shenandohut. Unë do preferoj që të hym pak, por në një ditë shumë e nxehtë. Kjo është... Unë e doa shumë Shenandohut, të ndërmjetë.
Kur do po shkoj dhe një pjesë mirë të emisioneve që kam bërë. Pash një këngë e devotshme që thot të gjithë e duan e i lutën Shënohut. E le trit, e le pleqt, e le ata që janë të krishtan, e le ata që nuk janë të krishtan. Për para se, në fakt, kam një pyetje që spontane, se i takon më shumë se jemi dhe në fund të këtyre të marrëve. Ka një numër të përafër të të gjithë pelegrinazhit mas? Shumë vinë gjatë... E hamëndësuar. Po, prafërsisht. Dhe më thonë, në për të martë, në për 13 martë, unë besoj se vinë gati 100.000 vetë gjatë 24 orëve. Ka ishtu? Po, kështu që gjatë një vitit, të marë parasysh edhe ditë tjera, se nuk vinë vëzën të martëve, vinë shumë e letë shtuneve, letë djelave, e vinë gjdo ditë nga pak, besoj se gjysma e popullsisë Shqipërisë kalon në përkishën e Laçit. Dhe në fakt këtu bëhet në mrekullira. Kemi në një histori viteve të fundit apo? Po, unë të regova për para se për atë qiftin që sheku i për para ka pas këtë hirë që Zotja ka gëzu jetën me një fëmi. Po, në histori të ngjashme e ndjej her pasere të këtu. E dhe pej njerëzve këto. Këtë kohë që jam këtu, kom dëgjua sa herë, për shembull ishte këtu një çift. Vitin e kaluam, edhe kishin me vete dy fëmijë, binjak. Edhe pa ju kërku unë, se kush janë, për mua frunë më thanë, a e dinë thëtë se këta dy fëmijë janë fryt i ardhje sonë në këtë drejtë. Pas disa vite martes e kem dëshu me pas një fëmijë, nuk kem mujnë me pas, në i kalon dy. Wow, sa bukur. Ose një qift tjetër, që kishin ardhë vitin e kaluëm, edhe kishin ardhë me kërku pikrisht që Zotit ja u bënkoj martesën me një fëmi. Kishin ardhë natën e Shënohut. Pas një muajt, do më thë pas një muajt e gjysë dhe muaj, kanë thirë në telefon, kanë të rëgu se ishin të prit një fëmi. Wow! Një ditë tjetër erdhi këtu... Erdhi këtu një prej, nuk ishte shumë ljarg nga këtu, kjo ishte, kishte pas një mrekulli, kur ishte fëmi, por erdhja i vete, të rgoj, isha tu bisedua me disa persona, dhe u afrua e tha, ishte i fejs muslimani. Elë tha, a e dini, tha se kur isha fëmi, kur këm pas, deri në moshën, 11-12 vjeçare, me zi i kon foljë. I erdhi goj? Thot, atërëm kanë sjellë prind këtu, prej asaj dite është përmirësua që forë sa nuk ishte ma asë një problem në të folën. Wow. A i vetë e dëshmoj para nesh këtë gja. E shumë tjerë si këta. E shumë histori dhe tjerë. Pa. Si ndi e shavat? Unë ndi vetën kryesisht për atë që ka jam. Do më thënë jam prift franceskan, e ndi vetën si shëptor të Zotit, e ndi vetën të knaqën që jam këtu, e që mund të shërbej gjitha të njështë që vinë, se këtu vinë praktikisht gjithë shqiptarët, pa marë parasysh se cilës fej i përkasin, vinë musliman, vinë krishtajn, katolik, krishtajn ortodox, vinë besimtarë tjerë që nuk i përkasin asni komunitetit, edhe njëhem i knaqën e njëhem i gëzushëm që mund t'i shërbej. Shpesher t'u qëndru aty të festorit, në sheshat i jashtë, dhe më thanë, njerëzit vinë me nevojat të ndryshme, kanë nevoj me hapë zemër, me hapë shpirtin, kanë nevoj për Zotin, edhe njëhem mirë me i shërbyu në emën Zotit. Unë të falenderoj shumë që më prita. Ska gja, falenderoj si ju që kemi arë. Relikja nga trupi Shënohut gjendet brenda kishës. E ardhur nga Bazilika e Shënohut të Padovës është pikërisht këtu, brënda këti rethi që shihni, e që e prekin qindra dhe mira duar besimtarësh në pritje të mrekullis e cila ndodhë. Nga ana tjetër, atë prela naftoj për një kafe në kuvënd për para se të vijoja udhëntime të bekuar në kurbinë. Mirë, ajk! Shikët e tu janë dëshirat. Janë dëshira këto? Të në malësorët. Kërë gëtë me fshika, fërë të dëshirë. Manu, e disa dëshira ka. Pasë një lejtë të Shënohut.
Dhe sa po ndajemi nga ati, na pret Luli. Se kush është Luli, ne do ta zbulojmë rrugës. Luli është një personazh fantastik i cili nuk mundet t'i mungon të kësa juda. Ne tashmë do të shkojmë në një vend tjetër i cili është më i vjetër se sa kisha. Po, do shkojmë të shohim shpellën e Shënavlashit. Shpella Shënavlashit. Shënavlashit është martiri i kishës katolike. E cila në fakt edhe aty ndodhin mrekullira. Po, po. Si në gjitha vendet e shejta. Që bëhuni gati se pas të emisioni nuk dihet se ku do jemi. Tani, e gjithë kjo zonë me këtë fuqit natyrës, që flet po ai sa besimi mas, është kombinimi më i nor do të thoja, seriozisht. Po çfarë? Shikoni pak se si është rreth e qark. Ky është vend i mrekullive. Përderisa këtu vinë të gjitha besimeve, kjo është një mrekulli në vetë. Qartë. Nuk është kishë vinë vetëm katolikë. Zakonisht kishat i vizitojnë vetëm katolikët, e kupton? Po. Përgjithsisht po, po. Po, por këtu është që i mbledhin të gjitha besimet. E kjo është mrekullia më e madhe që ka bërë Zoti me Laçin, me qytetin tonë, me zonën, me Kurbinin. Shkojmë besimtar shumë te kjo shpellë poshtë? Po, po, po. Vazhdimisht peregrinazhi i këmsorve, në fakt, vazhdon nga atje tek shpella dhe kalojnë tek kisha sipër. Këmsorët. Nëse ato që vinë me makina, vinë tek sheshet e sipër, parkojnë makinat, vinë tek kisha. Edhe më pas. E pastaj zbresin, zbresin. Po, pra, po. Që po shkojmë edhe te shpella. Shënavlashi është martir i kishës katolike. Domethënë, është martirizu për besim, për fe. Ata që e kanë martirizu, të ngërku që t'i bi mohit fes të krishterë. Qarta. Dhe Shënavlashi nuk ka pranu. E pas të është dënu me vdekje. Është martirizu, është vra. Ku punon t'i tani? Kuja? Unë aktualisht punoj pranë bashkisë Kurpin. Tek institucioni i parë të kulturës. E përshëndetim zonjën Majlinda, se është kaq pozitive sa të vjen për t'i thonë edhe Majlinda, se është shumë e komunikueshme. Po dhe urojmë përfitore ndërkohë nga ana tjetër, mos harrojmë, përveç se ti thua që punon në bashki, lidhja jote me kishën në fakt është e hershme dhe shumë e ngushtë. Më trego pak. Unë jam një besimtar që shkoj. Po e filloj nga fundi që dal tek fillimi. Ashtu është më mirë ndonjëherë. Shkoj të kisha, jam praktikant, shkoj çdo diel në celebrimet e meshave të shenjta, ndihmoj meshtarët aty tek altari i shenjtë. Ndërkohë të kisha parë edhe pak të pamjen to, ha? Dhe lidhja ime është që me pagëzimin e hershme me kishën. Pastaj kam vijuar me seminarin franciskan në Shkodër. A, ke qëndër në Shkodër, no? Po, për fatin tim të mirë, kam jetu mbi një vit me atë zef plumbin. Në një ndërtes me atë zeft plumbin. Me atë zeft plumbin? Po, kam jetu një vit në një ndërtes tek Arramale. Atë zeft plumbi ishte kati dytë aty. Edhe në kati dytë, po në krahun. Më tregu bisedat që bëje me ta. Në krahun tjetër. Flisje? Me atë zeftin flisnim. Qa thoshte? Të jep të kshila? Në kshilon të, në fliste për... A ishte shumë patriot. Për Shqipnin, në fakt, në fliste. Për shumë? Po, po, atë zef ishte shumë patriot. Qa thashtë? Përveç se për letërsine, për këto... Pa dyshim. Aja është kodos. Por fliste për Shqipnin, për patriotizmin, për atë dhe dashurin, për... Në kshilon të, sepse ne ishim kandidat për Fretën, edhe në kshilon të se si duhet me jetu një fratët. Si duhet jetu e vërtet një fratë? Nga që nuk jam bo frat, nuk ashtë e di. Por aman ti leksionet e para i di. Po, po. Si jeni? Në pastër. Alo, shemje. Një frat duhet jetojnë në pastërti, vërfëni dhe dëgjes. Në pastërti, vërfëni dhe dëgjes. Vërfëni dhe dëgjes. Këto janë tre shtyllat e franciskanëve që Shën Francesku jo ka lanë pasarëzve të ti. Qartë. E ka qenë krenarie madhe që e kam njoht atë zefin personalisht. E keni mbyllur derën, se kjo vazhdon, sa gjatë mund tjetë? Autoritetet kishtarë, ashtu se nga shpjegoj Padre Frela, e kanë mbyllur për efekte sigurie, sepse aty mund të mungjes oksigjeni, mund të dëmtojnë njerëzit, është shumë e urtë, dhe për efekte sigurie, klerikët, drejtuesit fetarë e kanë mbyllur. E kanë lanë të vizitushme deri aty, shpellën Shënavlashit, e këtu brenda ka jetu Shënavlashi. Këtu jetonte? Tani më tregoj historinë. Ai jetonte këtu?
Po veç në Vlashi ka jetuar këtu për disa muaj, nuk e di fik deri kur është martirizuar, diçka tjetër, deri kur është marrë nga jo fetare dhe është larguar nga këtu dhe është martirizuar, ka jetuar te ky vend këtu. Dhe thoj që kur pjesa kokës. Kush koka? Kur pjesa kokës. Unë nuk e arrit do të thonim pak i shkurtër. Wow. Zakonisht vendoset koka këtu. Si t'ja bëj edhe unë që kam e shkurtër. Kjo është e gjitha, domethënë pjesa e parë e shpellës së Vlashit. Pastaj vjen deri në fund por që autoritetet fetare e kanë mbyllur për perfekte siguri në tepër. Kjo që ka vërtet ashtu siç thuat. Ha? Po, ashtu siç na e shpjegoi. Po, siç na e shpjegoi Padër Prera. Prera që kjo është wow, çfarë emocioni dhe ka njeriu këtu? Shumë. Shumë. Duhet vine. Shumë i shenjtë. Tu gjenë qëtësi shpirtë. Po. Mrekullie pa numër ta. Njerëzit e pa shpres, e të lodhur, raskapitur, vinë tu dhe gjenat e të qëtësin shpirtërore, të shërimin e shpirtit dhe të trupit e gjitha. Mrekullie pa numër ta. Kjo është edhe shumë e mirë në fakt, sepse këto nuk janë legjenda, janë vërteta. Po. Dikur ka ndodhur një fenomen, si pas asaj që ka na tha dhe ati. Një fëmijë e vogël, le të vazhdojmë pak këtë traditën e gojzonave. Një fëmijë e vogël pa dashje kalon një ferr në fyt. Oh. Dhe me ndihmën e Shna Vlashit, me lehtësinë më të madhe dhe të papritur, sepse ai po rrezikon të jetën. Po, po rrezikon të jetën. Fëmia shpëton dhe ferra del dhe që qysh prej atij në fakt ka mbetur që ky vend i shenjtë është shumë i mirë edhe për ata që kanë vuajnë nga sëmundjet e fytit. Po, çdo festë të Shna Vlashit me shtart marrin 2 qirim dhe t'i vendosin këtu në fyt. Vërtet, kështu është traditë? Po, dhe bëjnë atë formule që për shërimin e sëmundjeve të fytit. Po. Vlashi dhe Kubini është i mrekullueshëm. Me krye perle në kishën e Shna Ndot, shpellën e Shna Vlashit, e gjitha me radhë pastaj turizmin tetar, malor, fushor, gjitha. Shikoni pak zënë zotrinë, shikoni pemën atje? Ajo pemë është një simbol shumë i rëndësishëm i zonës, edhe i gjithë kulturës. Fetare, po. Letë kësemi pak pas në kote, këto gojdhënat e vjetra fare. Nuk e dim sa është vërtet, por si pas gojdhënat, dite që kisha, kjo kisha që kemi këtu, kisha është në ndodhë, ka që njësë me urëndërtu atje. Atje? Po, dhe gjatë ditës, e punëtorë të asaj kohë, i mërshin tratë, lantë, i qoshin atje. Po. Në mëgjes kur vinin, i gjenin këtu. Dhe kjo është një befasie madhe. Po. Do të thënë, këtu, si pas atyre gojdhënave, dalin konkluzionin që Zoti kishte vendosur që kjo kishte po e këtu. Po. Dhe këtu u bë. Dhe këtu u bë. Shkojmë letë tani, brenda në kurbin. Ata e mirë, erdha këtu në kishë Vlashit dhe gjitha këtë gjyshe, e cila duke sikur personifikon gjithë elementet e të shkuarës, gërshetat, portreti, në sytë të saj me jetë dhe me shpresë. Jam shumë e lumtur në fakt që më në fund e binda se në fillim nuk donte, por që Zoti trujt në na dhe e pas jetë në gjatë si fillim. Dhe në të uvanë ishë në vjeqë. Sa vjeqë e je? Ta mamë. Po, për të vajzën. Jo, po të pëstinun, sa vjeqe je ta ma? Sa vjeqe je? 88. 88? 80. Po, 80 vjeqe, mashallah që eke. Dhe të mjashtu në bërë. Po, mashallah që eke. Nga mirdita? Jo. Nga mirdita brënda, apo nga zonat të rrëdhe rrëdhu? Jo, jo. Nga mirdita. Unë kam qenë vetëm katun vjetër ati. Katon vjetë? Pa, pa, aty kam qenë. E, di, unë katon një një. Ke lindë atje? Pa, ti që e ke jonë, ti që e ke goza jonë. Po, tani, atje do shkone? Prapë? Jo, jo, jemi në Tiranë. Jemi në Tiranë, tani, ja?
A, ke ardhë me vajzën edhe me nipat? Ka ardhë, më ka prunë, kemi janë me djalin. Aj, zoti ju ndihmoft. Po kush, ku e ke djalin? Kam parë me gjiborin, aj ka deke. Ka deke, po. Po ty zoti ju ndihmoft gjithve. Ma bërë e qip, ma bërë e zemrën malë që dole. Faleminderit. Ta them seriozisht. Bravo. Koni se sa gjyshe mirë. Nëna, si e? Po, nëna. A u lodhe? Ka pak. Nga vjen çdo ditë? Nga vjen çdo ditë? Po, ju ke lëshin. Nga lëshin a një. Ullu, ullu, nëna. Bimi qik mua betë. Si e? Unë për që, ka lë nëna. Si që është? E, Ali. Sa ko u bëshët që? I ka do ko. I ka do ko? Pa. Gjithmon këtu? Po, këtu, pisha me bohe, të pastru, vrë që kam pastru. Po, shikoni se sa pastru që e ka bërë. Vrë që kam bohe, për zotë. Vete ke bërë të lungë shënduart. Po, vrë, ka qenë shqiftu. Të lungë shënduart. Pa, sa fiton në ditë? Për zotë, shqiftu. Ditë që era ka pak të martën japë. Të martën, që vinë pak më shumë. Po. Po, ti nga je vetë? Me jam pri bazë. Ku është kjo? E, anke, ka Burrelit, Arman. Nga Burrelit? Po. Po, u martove këtu në Laç? Ja, jam e martume. Jem pri Polati që e Karfen. Si, si, martu edhe një? Pri Polati martume në basë Burrel. A janë këta njerëzit të vërtet? Njerëzit që gjithë jetën ja kanë kushtu punës, gjithë jetën ja kanë kushtu... Për zotin shëfe, pra nuk ja e kanë bomë që jertë ju, sa që e shullë të të ndërë. Dhe prapë, kur ti ndalesh, ti i përshëndet, ata nuk thonë ju. Se për pak, harrova t'ju thoja që ky është grupi im këtu në Laç, që ta dini. Dhe bashkë do të rrim gjithë ditën. Mirë se të gjej. Mirë se të gjej, të rigjej. Mara, zysha preferuar e të gjithëve. Zemra ime në Ertila, shoqja ime re dhe Bilbili këngës Kurbinase. A? Tani kush është lulja Kurbinit, sot? A, pra. On the steps you take to ponder from the path to not fall. Historia në fakt e Kurbinit, me Ajsa lexova dhe unë, që nga vërtet shumë e vjetër. Kurbini Shenjtë, si quhet shumë? Kurbini, si që thoni dhe vetë ju, është jo vetëm i vjetër, jo vetëm i shenjt, por edhe historik. Po pra? Është i shenjt, parësysh se në Kurbini ka dalë një papë. Papa Klementi 11, në origjin nga Kurbini. Në Kurbin është arshipeshpia e arbërit, me që dhe në Biblisht. Në Kurbin, dëgjojeni. Ka disa kisha, rreth 35 kisha. 35 kisha? 35 kisha. Të shpërndarën gjithë trevën. A, e qartë. Por edhe me një veçori të veçanë që nuk e ka më basë asë një rreth jetën në Shqipëri. Në Kurbin ka fshatra tërësisë musliman, që kanë vetëm kishë dhe nuk kanë qami. Vërtet? Si që ka dhe fshatra të përzirë, musliman dhe. Po shkushmëria është e mirë, gjithmonë. Këtu harmonia fetare është e jashtëzakonshme. Kur në historinë e Kurbinit nuk ka pas konflikte ndërfetare. Ka dhe një veçori tjetër. Në 16 shkatrat historikë të Kurbinit, të hershëm, dhe me shtesën e rreth 10-11 shkatrave të rinj, për sëri ka vazhdu harmonia mes shkatrave të Kurbinit dhe banorëve. Historikisht edhe vetë Kurbinit ka shërbyrë si një tre pritëse edhe për banorët e e rrethëve të veriut. Ashtu, ka, mëdhëm, edhe... Par komplet malësin. Në qitë malësia kanë arë këtu. Ka militor, ka shumë mikë pritës ja, në fakt. Shumë mikë pritës. Kjo është e vërtet. Dhe, në fakt, bie në kundërshti e gjithë kjo bujarie e madhe me të gjithë shëmtin e cila në vitet e, po themi, pas demokracisë, në fakt, ka bërë që të dëgjojmë dhe gjëra që në fakt nuk kanë lidhje fare me qytetarët, me qytetin dhe me vlerat që ka ky vend. Pakëndshme. Të pakëndshme. Pa diskutim. Po. Për vlerat historike, etnokulturore që ka këtë tremb, pa diskutim që kushtësi nuk mund të përgjithsohen me fjalën skiftere që mund jenë etiketuar. Dhe kjo në fakt, siç e thotë edhe zoti Hyseni, është vërtet një gjë që
nuk ka shëmtim më të madhe. Se sa ky krahasim as pak i me vend. Skifterat e Lacit. Absolutisht nuk duhet të ekzistojë kjo. Fakti që këtu, domethënë, ka ekzistuar edhe në Munizëm, nga të gjitha trevat shqiptare, këtu ka pas banor të Lacit. Domethënë që këtu historika është një rreth më shumë nga banorët që kanë ardhur nga gjithë rrethet e Shqipërisë. Tani unë duhet të flas pak për ty, pastaj të kthehemi prapë tek Laci. Unë jam Imer Hysa, në profesion mjek veterinar. Drejtoj shërbim veterinar të këtij rrethi. Po ke një pasuri shumë të madhe ti që i gjithë qyteti e vlerëson dhe e respekton pafund figurën tuaj fal penës edhe fal një kontributi të vyer që i ke dhënë kësaj treve. Sigurisht. Duke shkruar. I falenderoj gjithë bashkë të mi. Po. Jam në ato personat të hershëm që e lëvroj shkrimin që në vitin 1977. Ka një veçori rreth i Kurbinit. Është një rreth i vogël, por ka tre qytete. Ka qendrën si është. Kemi edhe Mamurasin, edhe Milotin. Edhe Milotin? Edhe Milotin, një qytet e vogël, por edhe ajo konsumon se pa të spëtin. Kjo rreth i Kurbinit vetë, duke pasur një shtrije rreth 16 km, drasi nga 0 dhe në 1800 metra mbi nivelin e tetit, i ka të gjitha kushtet klimaterike dhe zonat klimaterike, ka fushën, ka kodrën, ka malin, ka pyllin, është i rrethuar nga lumej, ka prej të brëndshëm. Shikoni, nuk janë vetëm ato të treja të parat që është ashtu. Ka ditë të mjaftueshme me diell, ku ka rreth 3000 orë diell në vit. Është afër metropolit. Është afër metropolit, është afër aeroportit. Aeroportit. Në portin detar të Durrësit, po kështu edhe të Shëngjinit, nuk e qenë në afërsinë gjithë tyre, edhe prodhimtaria, të më thënë, e bujësisë dhe e blithërisë është tepër imediate për të prodhuar. Tani e shikoni këtë zonën që ka trafik, janë gjithë duke shkuar pa tokë që ta një dreg atje. Dhe dohet ju thoja se këtu ka një toponim të vjetër i cili quhet Kthesa e Gjelit. Tani, se çdo të thot Kthesa e Gjelit kur t'u lebi, do t'ja u tregoj. U nisëm përballë qytetit Laçit për teja autostradës drejt Luginës së Patokut, i cili është një krijim perfekt i natyrës. Do tanim një drek të shishme. Dhe e pat, kjo është një nga zonat më të bukura dhe më të qeta në fakt. Ku ke qeftrish, ku ke qeft të sodisësh, ku ke qeft të mendosh, ke qeft ta kuptosh dhe shjuash edhe njerë të gjithë trevën e Kurbinit. Doja të thoja se gjitha zona është një zonë ligatore, 400 hektar, imaginoni se sa shumë. Dikur e preferuar nga turistët për të bërë plazh, sot preferenca e të gjithve është të shfrytëzohet në maksimum kulinaria, e cila në fakt këtu ka një zhvillim shumë të madh. Dhe kemi ardhur për të ngrënë peshk, thonë që peshku i Patokut është peshku më i mirë në të gjithë Shqipërinë, ka dhe një veçori që do të nejë thonë më pas mishtemi, po letrim dhe ca qaste është një qetësi, një pashja, e cila të mungon dhe kërkon her pasere njeriu. Të vi deri këtu dhe po shoh se sa e mirë kompozuar është gjithë zona, me gjithë resurset e pafundme natyrore, me gjithë
kulturën e mirë, shpirtërore, fetare, sociale dhe kulinarike, nuk bënte vakili. Përshëndetje, zemër. Përshëndetje. Shikoni pak, këtu janë vetëm gosë. Dhe kur hyra në fillim, thash, po ju që keni kaq të mirë organizuara sa unë mendoja, me gjithë respektin për moshën e tretë, mendoja se ishin zonja të mëdha, zonja të rënda dhe gjej moshën perfekte, që nuk ka trastuar vëndin dhe i shëndron me vullnet të plot në kokë profesionit. Unë jam Kristiana. Kristiana. Shefja Kingfishi. Kristiana nga Lashi. Jo, unë jam nga Lezhë, po bikë të ndashë dhe përrejkë. Po, qaperle, ja kemi marë tirinit, janë të gjanët, bravo, bravo. Atëherë, ne do, sot do bëjmë një leverk me verë dhe limon. Me verë dhe limon. Po, do e filetojmë në fillim. Hajde njërë, të të shikoj, po ndërkoj që ti bënë në një punë, se unë dua që së sri do të pa folërëm. O që peshë ishtë të tjerë ka këtu, sepse shikoj. Barbuni. E di se që më thanë? Është. Më thanë që, do të veçoria e peshkut këtu, varet dhe përsaktohet nga kurrizi, më thanë, dhe nga mënyra se si ka të pozicionuar kokën. Nëse di atë. Po aty shihet se sa i freskët sa. Pastaj kokën lart, po do ta shpjegojmë më pas, sepse ushqehet nga dora e njeriu përgjithsisht me gjithçka që hidhet mbi det. E pastrojmë nga pjesa e kockave, që nuk na intereson të konsumohet. Po. Po me këto kockat i përdorim edhe jede? I përdorim për buljon edhe për suprat, marrim pjesën e mbetur. Si ke i bërë? Jo, Linda. Po të gjitha tre e këtu? Po. Ha? Edhe ti gatuan? Jo, jam dhe të njartë. Oke. Si duket? Se zhvillimi pa parë, në gjithë kjo zonë, ha? Po kulinaria këtu në kulm, në majtë të pjedestalit. Pse i këtu? Pse nuk e shku diku tjetër? Jo vetëm, jo vetëm të pëlqen, ne ta këto, ta shohim. Ta shohim më vonë. Ke ndonjë plan, ha? E fejuar i emërtuar Beqare. Çuna, në patok e dini tashmë ku. Çfarë preferohet më shumë? Këtu pak a shumë gjitha menuja jon është me bas peshku. Absolutisht po, peshku. Kushka dal të kroj i bardh, vjen një vasha, vjen një djal, mer një lulek, put një flet, thuj maraku në qekenet, ndalu pak aty në kru, ose vjen zana me pushu. Ishte ky Bilbili i këngës Kurbinase, Kurt Lika, i cili na përshëndeti padyshim me zërin e tij. Dhe na nderoi me prezencën e tij në këtë mrekulli të natyrës këtu në Patok. Banda ime më solli në një nga krye veprat dhe krye perlat e natyrës në bashkëpunim me dorën e njeriu. Hëngrimi drekt të shishme, ju e patë. Ishtë plashin e vjetë në Patok. Këtu ka qënë? Këtu ka qënë, ja ku jemi ne këtu. Seriozisht? Dhe në vazhdim. Komplet? Ka qënë. Deri ande? Totalisht. Jo, ja, ne ka qënë laguna, ku fizuar. Laguna, po? Pjor, fazaneria. Fazaneria, po thoja? Fazaneria, po. Fazaneria, të ka ide se që janë dhosh. Pa tjetër? Po. Po ka shpenda ko, mamu, kjo zonë? Jo, shpend ka, po fazana nuk ka. Nuk ka, ma? Jo. Që shpendësh ka, se unë... Shpendë të ujit pa diskutim që... Po që bardat i në shëgjëruan gjithkohon. Moratoriumi që u bë këto vitet e fundit, bërë i shqiptu që i qalëroj. Shpendë i egrë, rosa, deri dhe me pelikan. Kanë ardhë këtu. Kjo, unë të thashtë edhe në fillim, është një perlë e veçantë.
këtu me pa me syrin e një vëzhgusi, arrim pa diskutimin e konkluzionit që kjo është një parajs. Parajs është? Dhe thurën që parajsa. Ushimi shkëlqyer, njerëzit e mirë, mikpritës, bujari. Në përgjithësi për turistët, veçanërisht ata që vinë nga kryeqyteti, por edhe për banorët e zonës përreth dhe të Kurbinit, patok u njihet për zonën e kulinarisë dhe veçanërisht për peshkun. Po pse quhet patok? Patok nga shpendi i egër, patat e egra dhe patok. Kështu? Mendo, sipas toponimit. Qartë. Që ka ky vend. Qartë. Kur filloi që të marri këto hof, këtë zhvillim? Do të thënë, me natyrën që është ruajtur dhe zona është e paprekur, edhe kjo është një gjë që mua më pëlqen shumë, që nuk e ka vrarë bukurinë. Dhe edhe zhvillimet janë të kufizuara fiks për ai se i lejon mos dëmtimit edhe do të thënë duket sikur është një investim i limituar, e kupton, pa prishur qetësinë e bukurisë natyrës. Është fantastike kjo gjë. Pas viteve 90 filluan investitorët e parë këtu në Patok. Edhe në kohën e komunizmit ka pas lokale, por këta filluan që të organizojnë aktivitetet e tyre privat në përpunimin e peshku. Këtu njerëzit vinin dhe peshku këtu vinin direkt nga peshkatarët, duke dalë me varka, ishte një gjë. Shkonte edhe qytetari? Po. Po. Vinin qytetarët, hanin peshk, porositin peshkun dhe mbrenin edhe peshk të freskët nga peshkatarët. Interesante. Po, shumë, kështu do të thonë. Peshku këtu është peshk i mirë, ka këtë veçori. Ushqimi është fantastik, po. Duke ushqyer me ujë të ëmbla dhe duke ardhur nga lumet, peshku këtu nuk e kërkon ushqim. Vini shpesh ju të Kurbinit këtu, do të thonë si ka qenë, si dhe si vazhdon të jetë kjo marrëdhënia, qyteti Lugina, deti. Ne krenohemi, ne si Kurbina s'krenohemi me lagunën e Patokës. A thoni e kemi tonën? Po e kemi tonën. Vim për shef, kemi kërkuar disa herë që të rikthehet plazhi. Këtu është i pamundur, mase. Po përse se këtu notohet? Jo, këtu s'notohet. Jo, këtu notohet. Kjo është laguna e dytë që është krijuar, kjo. Se deri këtu vinte laguna, këtu ka qenë det, nga derdhja e lumit të madh, është devijuar dhe. Qartë. Unë jam Afrim Kola. Kam bërë atë restorantin atje, në breg të dytë. Atje shkohet vetëm me varkë. Janë varkë ato që të marrin edhe i qem turista, njerës për ditë, për me hangër, drek, dark. Është një vend i mrekullueshëm që ta vizitojnë gjithë turistat, sepse është një vend i veçantë, është një vend i virgjër, është një vend i pa eksplorum, s'ka rrugë makine, shkohet vetëm me varkë atje. Edhe është një vend shumë i veçantë. Po si u takuam ne, do thoni ju? Ne u takuam rastësisht, duke shkuar atje ku ishem papritur, unë dalova në këtë urën këtu, ku zakonisht përdoret për të zënë peshk, po, apo jo? Po. E gjithë kjo është e përshtatshme për peshkatarët. Dhe mësa, zoti Kola, kur të kthesh dhe të marrosh drekën, do takojmë, do bëjmë xhiro me varkë. Dhe i ka dy, jo një. Po, patjetër. Tani të them zoti kapitenin, si të tre. Si dush, dash zoti Kola, dash kapiten, dash si dush. I kemi të gjithë atje, do flasim dhe me zyshën. Okay. Me njeriu më të dashur të Kurbinit. Hajde zysha, hajde. Gati për nisje. Edhe me fund zysha? S'ka problem, jo kemi plotësu kushtet. Bravo. Ke i bën një shkallë. Aventurat nuk kanë fund në Laç, në Kurbin. Dhe edhe më pëtok. Ha? Ja. Po me kë jeton këtu, që bëjt me jetë? Unë këtu mere... I martuar? Po. Po. Në mi martuar. Shue... Kam një fmi. E jo që gruan. Po. Me të thënë të drejtën, gruën e kam sjell nga Suedia edhe ka ardhë, sepse këtu është një vend shumë i veçantë dhe i mrekullueshëm. Nga Suedia është huaja jo? Jo, është ka pasnej në Suedi, tani jetem këtu në Shqipëri. Edhe vetë kam ne jashtë, edhe kam ardhja me ja përkushtu këti venit këtu. Bravo të shumë. Sepse... Një më të suksesi, pra në Kurbin. Sepse më pëlqen jashtë zakonisht shumë. Thank you.
Un me zyshmarun, t'ju them të drejtën, u takova sot, ne erdhëm nga Tirana të dyja. Un si një njeri që ju tashmë e dini se si funksionojnë të gjithë udhëtimet e mia, janë shtyllat kryesore që më çojnë në këtë çatinë e madhe që po kërkoj të ndërtoj jo vetëm Shqipëri, po dhe më gjerë. Dhe thash, un pa takuar në Korbin një zonjë e cila të jetë mbi krye zonjat në mendim, në shpirt, në profesion, unë nuk vi. Dhe më than, po ti do vish, po zonja jeton Tiranë, do ta marr nga Tirana, do ta thjell. Është e vërtet. Është. Dhe e marr zonjën telefon, i them zonja nga Laçi, kështu ja kam quajtur dhe. Dhe në telefon, unë jam Elisa Agolli. Fatmirësisht ti kishe dëgjuar, i kishe parë sa puntata të mia. Shumë, të kam ndjek shumë vite. Dhe tha unë do vi me ty në Laç. Dhe për mua është nder, duke ardhur deri në këtë zonë, të begat edhe të magjishme me këtë pushtet të jashtëzakonshëm të natyrës dhe të fuqisë së shpirtit të njerëzit. Dhe shikoj një përkushtim të zyshmarës, e cila ngren që në hyrje të qytetit të gjithë qytetarët në këmbë, dhe ka edukuar breza dhe breza të tërë, dhe sot po merret, jo sot, por gjithë jetën në shmarrje me aktivitetet më të rëndësishme, duke i kushtuar dhe i dhënë artit atë që i mungon gjithmonë në vëmendje. Kam të drejtë deri këtu. Ë? Të sollave në mes të detit për të folur. Tani, nuk më ka ndodhur më herë që unë të jem mes detit do të japim intervistë për veten time, për punën time, po faktikisht edhe koincidon me punën që bëjmë. Sepse ne gjithmonë kur frymëzimin e marrim nga gjërat e bukura, që bëjmë gjërat bukura, dhe kur nesh me fëmijët dhe ndërton aktivitete kaq bukura, shpeshherë ne na vinë në vendin valë të detit. Gocë lezhiane. Apo jo? Gocë lezhiane. Gocë lezhiane. Krenari që më thua gocë lezhiane. Po! Se unë kam e nostalgji dhe për qytetin tim, ku jam lindë dhe jam rritë, edhe kam punu, edhe për fshatin tim, që është një fshat turistik që gjithë e njojnë, i shumë Lezhë. Edhe për i bëjë edhe ti një... Po, pa tjetër, do të bide në Lezhë, në prisni. Lezhë hapi dyrë edhe për ne. Po. Edhe jetoj në Laçë. Sinqerisht them që... E kisha mendu? Asë njërë si kisha menduar që unë do jem në Laçë, sepse kur vija nga shkolla, në linë të treni në Laçë. Dhe shpeshe rrugën nga Laçi në Lezhë, ishim goca treja e kemi bërë të kamësër. Ashtu ishe transport. Sa orë e bënit? 4 orë. 4 orë këmë? 4 orë. 4 orë vetëm vajtje? 4 orë? Vetëm vajtje. Po. Për ardhje, masë ne regulonim. Kujtë? Dhe në Laçë. Dhe thoja, unë e mishëroja të Laçin, thoja s'ka njerës. Si rinë këtu, si jetojnë këtu. Do t'i që mësodhi fati që unë t'jem në Laçë. Po si një orë e Jemi njohur përmes të tretëve, më kupton, njerëzve tanë jemi njohur, ai është i profesionit. Po më fal, pse bëj shkollën Lezhë? Nuk kisha shkolla Lezhë që vjen Lezhë për të shkollën? Jo, jo, mbaroj shkollën në Tiranë, më lind, vazhdoja shkollën në Tiranë, shkollën e mesme në Tiranë. Po çfarë të çon në Lezhë? Vjen me tren në Lezhë. Vjen me tren në Lezhë dhe nga Lezhë në Lezhë vjen kënd. Transporti ishin autobusi. Tani e kuptova. Që priteshin biletat përpara. Se ti ke mbaruar në gjuletërsi në Tiranë. Ka mbaruar edhe shkollën artistike në Tiranë dhe gjuletërsi në Tiranë. Po atë që nuk e mendon, atë që nuk e mendon, atë që e shan, atë e përqafon. Laçi me të thanë drejtë, më ka dhënë shumë pozitivitet. Ishte një qytet me energji shumë të mirë. Një qytet me... Qytet me shumë të mirë. Laçi është që qyteti industrial, pa. Sepse këtu ishte shumë e zhvilluar industria. Industria kujt? Industria minerali, industria kimike, industria përmunimit drurit, këto industri të ushqimore. Gjitha që janë një industrie, i përkistin në Laç. Fantastik. Ka që një popullësi, ka pasi intelektual, gjithë që vinin në Tiran, ta them në atë kohë, në kaluar, thonin që vinë me mikë në Laç. A shu thonin? Me mikë në Laç? Laç ishe shumë afër, vinin një jetë një mësima, po marojnë punë dhe shkonin përsëri në Tiran, se ishe treni që të cilëte, ishe të cilër transportit. Shikoni pak se ku jemi ndërko! Kam fillu batica ndërkohë, ku më thoje? Batica, vjen ujti dhe ngrihet niveli dhe pastaj ka batic këtu. Dhe ajo pjesa aty
është pjesa e bregut detit. Hajde të shkallim pak të pjesa të shojmë. Edhe ne e pastrojmë këtë, e bëjmë plajsh këtu. E bëni plajsh këtu? Sepse për shkak të lumit madh. Po. Bjen shumë veturina. Aha. Edhe ne e pastrojmë vetë këtë zonën këtu. Vetë? E pastrojmë vetë. Edhe bëjmë një plajsh të vogël. Po e shikoj pra, pas edhe shezlora. Për njërës që dëshirin më ardhë tu me bëa plajsh. Aha. Ja o bëjmë plajsh këtë pjesën kësu. Po lajsh këtu? Edhe po, atje e mdetë. Po atje e mdetë? Po dalish atje, është pjesa detit. Sa, for, shikoni pak qabërët. Atje e shkepi Rëdonit. Shikoni pak qabërët, zonja dhe zotrinjë. Kur gjiri lajzit? Ua, kepi Rëdonit. Shikojt me sy të lirë. Po dalish kep të Rëdonit atje. Ua, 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 qabërët këtu. Ua, qa mrekullie. Po këtu bëjmë... Këtë pjesën, atë pjesën aty, ajo pjesë aty, është pjesë aranës atje. Po? Edhe e pastrejmë në gjithë. Futa gjithë edhe e pastrejmë. Bëjmë plash njerësit, vjen? Po, vjen. I merë ti atje me të? Vjen për të ngrënë drekë, dalin edhe në plash. Po fiton para këtu mjaftu shumë? Po, apo i përkushtohesh vetëm pasionit? Jetoj, ma shumë e bëjmë për pasion, për shumë gjona, sepse po e dashurovi diçka, nuk ti interesa vetëm leku, po bane me qef, ashtë i gjonë që të... Jo, unë po e shof të punë me këtë profesion që këtë që ka. Ne kam lanë gjithë shka dhe vje rikëtu. Kjo është një bresh kuj, që këtu në patok ka shumë, edhe për fatin tonë të mirë të anje, këto kanë fillu duke i monitoru edhe duke kujdes për to, ju kanë bazu qip. Por kjo është një bresh që ne nga garon të të rritat, se bjen të rritat e peshkut, edhe ka pas se tani kujdesëm i marim nga rritat edhe i shëjmë detë, se hikin larkë. Edhe kjo është një bresh kuj, ka dhe më përmosa shumë matë mdhaja si kjo. Kjo është një bresh nërmale, ka shumë matë mdhaja si kjo. Edhe është i gjo që këtu ka është gjo loj specie, jo vetëm bresh ka të ujtë, po është gjo loj specie. Jam me profesor Luizhin, një nga njerëzit më të nderuar të Laçit, të cilin e falenderoj që më bashkua. Ai jeton në këtë kompleksin i cili i përngjason një parajse që nuk të duket fare në Laç, po mos janë Oxhakët që të orientojnë. Por ata që vinë, mirë që janë Oxhakët, profesor. Se këtu nuk merret vesh, ku je? Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Vërtet është një Laçë gati magjike për ne. Fantastik. Ne vim nga Termeti, po thuj se kem dal nga ferri në Parajs. Të kujtosh Laçin e djeshëm, disi trishtojnë kujtimet, pasi palatet e vjeta që në këthyën geto, në baraka, proj tragik, vërtet tragik se muaj 3 jetë njerëzish, përveç plehrave romujës përgjishme, në Laç të 4 vjeta është bo një revolucion i vërtet. Aha, pra, si ka mundësit? Është përmbys, është rinuar, është zbukuruar, është një Laç tjetër. Si. Falë punës, falë përkushtimit, falë vlerësimit që kanë bë, pushteti vendor, pushteti qendror. Edhe sot ne jemi në këtë lagje që na kanë bë krenar sallet lumtur. Në këtë lagje ka qenë natyrë pothuajse e virgjët. A ka qenë pak ndërtime, kanë qenë një 5 ndërtime në anë të rrugës së cilat u çemën, kurse këtej ka qenë shtëpia private, gati të vendosra pa plan, pa sistem, gjithë shka do më hënë ka qene e natyrshme. Këtu ka qene gati si kënet. Kënet? Po thuaj se. Mm-hmm. Po thuaj se. Edhe sot shini vetë, është jo vetëm e bukur, po edhe shumë funksionale. Po pra, këtu vinë më lidhen, kjo e ka konkurua sheshin kryesor. Pikërisht. E ka nxjerrë. Pjesën e ka nxjerrë është loja. Nën kanë. Shikoni pak, bashkia e re, model. Pakun, spitali atje, model. Ja ku kemi një shkollë aty që është në parametrat e një shkollë moderne. Profesor, sa po mbaron pallati, fillojnë shkollat, palestra dhe shkolla. Shikoni pak çfarë mrekullie. Askush nga ne nuk do të ishte në gjendje ta ndërtonte, për të mos thënë pakush. Pakush. Ta ndërtonte, jo në këtë nivelin, këta parametra, po të paktën ndërtonte stres, shtëpi. Por se sa të egzojmë,
Fal, vlerësimit, fal. Po si funksionuan me? Si u funksionua me? Me shitin apartamenteve. Ha? Këto janë ndarë në mënyrën ma demokratike, ma transparente që mund të ekzistoj. Me gogla. Vërtet? Gjami që u shikoshin gjitha, i përzije e gjitha, merja fatin të anon, që va gruen. Se thasht më se kam konsumua fatin. Kështu t'ju kërë me një shpi këtu? Me një shpi dhe ti. Ne do të shkojmë, do t'akojmë edhe bashkëshortën e profesor Luigi. Jeni mirë pritur. I cili gjithë tjetër një ka kushtuar në fakt... Arsimit. Ne mund t'a bënim edhe në italisht këtë biset. Ska që, ja. Shqipë se jemi në vendin tonë. Por, është njohë si më i mirë do të toja i gjusë italiane. Ju i dini që unë kam shumë qef dhe e njohë mirë këtë gjusë dhe për pare se të fillon dhe biseta për në pak. Gjusë kulturë, gjusë zonja është. Gjusë zonja është vërtet. Faleminderit, profi. Dyrët komandohet qelin me qelës nga lartë. Komandohet me qelës nga lartë? Po. Dyrët komandohet, jep sinjalin, flet të ke aparat, dhe atje ke qelësin e qelë për i bërna. E qërë. Pra, është në parametrat evropian, maksimum. Sigur janë maksimum. Vesë të moderne, po dhe shumë sigurta. Elevator is moving up. Door closing. Fifth floor. Dhe ja ku arrita me katin e 5, me profesori. Kati 5 modern, se katet e 5 janë kanë qenë torturuese. Si kanë qenë, sa kate kanë qenë palate t'i kërëndet? 5 kache, standart. Dhe se të një malsi e mirë, po pa qatë një. Vetëm me taracë. Vetëm me taracë. Taracat, pjekte, balsamoste, tonë i bande. Dimrit, të të balsamoste, mjështë të të... Rasi mjështë ma dhe lachë. Të pjekte. Ja, kjo është një ultra, kjo është verës. Ja është zakonisht e fresë, dhe da shikosh, dimrit shumë nxehtë. O, sa e mikë. Krejtë komode, nuk... Pra lachë... Ne akoma s'na besohet. Pra lachë është totalisht i pa braktisë. Urzoja është birë të tavali. Vale. Përshëndetje të tavali. Do t'a bëjmë qik po të falenderoj. Të falenderoj që na mbrite. Kam si shpirt për të organizuar. Vërtet? Po kam pjesëtarë të shpinës. Oh, të falenderoj. Por im pak atje 2 minuta. Po do, pa marr. Takzoni shpinën e re një herë. Shikoni pak e prisni këtë laç këtë qytet të Kurbin. Unë nuk e prisa, unë jam e befasuar. Unë e kam thënë gjithkohon, gjitha rrugët shojnë laç, gjitha rrugët shojnë Kurbin, po duhet ju të shojmë vërtet. Të vini, të bëni hiking, të shkonin te kisha, të shkonin pa tokë, të harini drejt qishmet, të notoni pak më poshtë, takoni këta njerës mrekullueshëm që unë po takoj. Qytetar, intelektual, një popullsi heterogjene që më ka lënë pa fjalë. Është mase e vërtet, ma dje do thosh, është më e pakta, kjo që themi. Më e pakta. Sepse laqe është i shenjtë. Kjo tokë është tokë a ku zbiti për herë parë shenjti Shnanoni, Padovës. Dëgjojeni. E gjeti këtë tokë, e shkeli e bekoj. Dhe këtu vinë nga gjitha anët e botës. Ka nga ta që me 13 qërëshorë nuk arrinë dalin të kisha dhe mjaftojnë me arrinë tokë në laqit. Rinë e lulishte, me ftyrë nga kisha dhe marrinë bekimin. Ka dhe nga këta? Ka dhe nga këta dhe janë të shumë për të mësën. Veçanisht, natën e funi që rruga blokohet, që vend për të qëndruar s'ka, edhe ata vinë, do mëhon, duke di që kanë krye krejtësisht gjithë obligimin, gjithë shenjtërimin e tyre dhe kanë marë gjithë bekimin. E tila është, ka qenë një lash, me thonë të drejten, disi i harruar, disi i përgjumur, disi i plakur, do thosha, mirë, po si që shikonë sot është kartolinë. Jo, sot është fantazi. Kartolinë e vërtet. Nuk mund gjenjë gjumë të zvjetërës, gjumë të zdjesmes. Ti shikoj atë park aty, kjo është jo më palate, po kjo është një lagje, kjo është një qytetë. Kus mund gona gjenjë, është multifunksionale për fëmijë, për njerëz që ulen nën strehë dhe qëndrojnë. Ne dalim her pas herë, dalim trimat e poshtë. Ku kem pas mundësi me dalë, kishe kazana për të përqarë, ishe plera në gjitha anë. Edhe është bërë një punë kolosale sa, më thonë, drejte nga ka rritë sa
prestigjen e që dhe, që dhe shien e jetës. Po jeta në arsim, o prof? Jeta në arsim, po thuaj se në ata parametra, kudo po gjithsesi, laqë janë shtarësim dashës. Ka në gjdo sferë, në gjdo fushë, plëtsën me kuadrat e vetë. Ma dje jo vetëm i plëtsën, po shumë mesin në pritshmëri. Kështu që arsimi është pasioni, shpirti, aty kam shkri gjithë jetën, nuk bëhat fjallë, por e alloroj e dashuroj me gjithë shpirtës. 100 herë po të anëroja dhe po të filloja nga parë në arsim do të filloja. Po. Kështu që s'bëhat fjallë. Si kalon kohën tani, o prof? Tani aktivizohem, punë i qikë, përveç kësaj vazhdoj punë në privat. Mas dhe ke studioj, vinë zonës, konsultohen për provime. Në vazhdojnë? Matur, po, vinë. Vinë sa me më kujtua që edhe mas dhe ke mësuës. Oh, ka i mirë që është profesor Luigi. O, profesor, në emocionove? Eshte, aty këtë fletë shpirti, emocioni nuk mungon kur. Që të bashkë? O, oh, profesor, të ta vali, do qajmë të gjithë. Dolëm pak në balkon, që këte arrim të shohim kishën e Laçit. Të ta vali delë zonë atë dhe lutët nga këj balkon, dhe jo vidhëm ta vali, po një pjesë e mirë në gjithë banorëve, apo jo? Në ashtë dhonë kjo privilegjë, në ashtë dhonë kjo mundësirë. Por shikoni pak si duket sikur jam njështë, të më duket fare vedja sikur jam një qytet në Shqipëri. Janë të mamë me palatë e ndërtime evropiane, të mamë të kohës. Fantazi. Në dhe gjithë aspektet. Ishte ky Kurvini, një qytet i cili do të kujtohet gjithmonë nga uxhaqet e larta të uzinave të kombinateve, dhe sot me një fytyrë të re e cila i përngjason qyteteve europiane. Ishte ky Kurvini me njerëz të fortë, të cilët jo të gjithë e treguan dhimbjen e tyre, të cilët janë ngritur në këmbë dhe kanë rifilluar me një fuqi të cilën ta jep kjo tokë dhe një herë nga e para. Një qytet me kishën më të bukur në Shqipëri, tek e cila ndodhin vërtet mrekullira. Një qytet me njerëz të pastër, me njerëz që nuk e kanë humbur besimin në vite. Një qytet me harmoni ndërfetare, në popullsinë heterogjene që na befasoi të gjithëve. Një qytet që unë e desha shumë dhe kalova dy ditë të mrekullueshme. Një qytet që ka fillesat nga periudha e arbërit. Dhe në ditët e sotme, e gjejmë kështu, si që pam, në këtë downtown të Radhës. Pas do të shihemi në downtownin tjetër, por do të dëshiroja shumë që të vini të gjithë këtë fundjavë në Laç, derisa t'ju tregoj destinacionin e ardhshëm.